ditën e fushkosovës në rrugën Dardania. Rrugja e cila gjatë sezonës së verës që nga ora 8 deri në ora 12 është mbyllur për automjete dhe po krijohet një shëtitore për të gjithë qytetarët. E për më shumë dhe mendimet e tyre do i shohim edhe në anketat që ne do i zhvillojmë tani. Që do të thotë është koha sezona e verës, edhe ndërgjimtarë që kanë ardhur si zakonisht me pasur, do të thotë edhe në Kosovë është një rrugë e cila shfrytëzohet për shëtitje në rëmjes, kuptohet. Po me që do të thotë nuk ka tjetër vend ku të kalohet, ku duhet të vetë me... A mendoni që një shëtitore e tillë do të mekon gjatë gjithë vitit? Patjetër. Sikurse do të thotë çdo herë, çdo qytet e ka shëtitore në vetë. Edhe në fushë Kosovë duhet me pasë një vend caktum. Ndo është ta në një hapsin ku gjithë frekventojnë. Do të që edhe këtu është, me thonë drejten, është edhe hapsina shumë e vogël, pra ndaj edhe duhet me pasë një shëtitore. A me do një që ka nevoj dhe për parëse për vetë shëtitore? Pa tjetër, parëset jenë në rëndë parë, pastërtia dhe higjiena është dhe të të e djetanshme edhe dhe të të po ashtu dhe të me posën me mbojtën edhe parkun edhe mos me hedhën veturinat. Dhe jo që ka nevoj veç për shëtitore, po ka nevoj edhe për nëjë park me i të rogjel brim në pas, se u grumbullu veç beton edhe ndërdesa, veç që si më të kapën njona me tjetërën. Ma mërmenja që për të mirën e këtë dhe u buë. A me ndonë që një shëtitore e tjilë duhet me qenë gjatë gjithë vitit, jo vetëm gjatë sezonës së verës? Jo, s'ma mërmenja, se gjatë të vitit në kokë si qarkullimi, dhe me thonë veç verës që vina Oslanderat është pak më ndryshë. Po, si na prej jashtit këna ardhe dhe të ashtë e mirë që mujna me dollë natën, me shfrytëzu pak në kafe, shëtitja mirë të bekan bo. Me aqë sa të para aty me pak to, a me ndonë se ka nevoj për ma shumë parqa? Qysh? Me aqë sa të para me pak to, a me ndonë se ka nevoj për ma shumë parqa? Po, shumë, se s'ka shumë që të në Kosovë. Po e shumë e mbyllur adi në krejtë që të më dërtesa dhe një në krejtë. A me ndonë që duhet me zgjatë kjo gjatë gjithë vitit, apo vetëm për sezonën e verës? Ja, vetëm për sezonën e verës, s'ka kuptim për mbime, ja. Edhe a me ndonë që ka nevoj për ma shumë parqa? Për nevoj për shumë? Për parqe? Parqe. A, ku ke ma bë parkun të? Ku qa jo? S'ke ku e bë parkun të, në me dërve të me shumë palati me bë parkun. S'ke ku e bënë? Ja, po mira kështë, mira. Po më reagi, ta pas në mojë, po. A me ndër që duhet me zgjatë kjo qarë që të vitit, apo vetë në sezonën? Ja, me ndër që vetë sezonën, kjo vitit. Tu e pa situatën, a me ndër që ka më shumë nevoj për parqe? Po, për parqe ka nevoj më shumë. E nevojshme është. Edhe a me ndër që kjo duhet me zgjatë qatë gjithë vitit, apo vetë në sezonën e verës? Gjithë vitit! Ola, gjithë vitit kem qef. Për parqe, a me ndër që ka parqe mjaftu shumë, apo me bualjo? Jo, kem qef, me pos hale për të vitë. Ka qenë shumë e nevojshme për arsye se sa kemi ndalë edhe prej COVID-19 që na kanë të mbyllun edhe po besoj që ka qenë shumë e nevojshme. A mendon që kjo do të me zgjatë gjatë gjithë vitit apo vetëm këtë sezonën e verës? Jo, po besoj është mjaftueshme vetëm në sezon. Mendoj që është mjaft veprimi i duhur për shkak edhe të sezonës verës edhe mërgjimtarëve që tashmë kanë ardhur për pushimin në Kosovë. Tu e marë parasysh që Fushë Kosova është vendi mbi populluar, një shëtitore e tilë është e duhur, edhe mendoj që është në kohën e duhur. A mendon se duhet me zgjatë kjo gjatë qëtë vitit apo vetëm në sezonën e verës? Jo, tu e marë parasysh që në sezonën e dimrit edhe numri i populatës këtu në Fushë Kosova është gjithmonë më i vogël, nuk mendoj që edhe gjatë sezonën tjera me pas të një shëtitore e tilë gjastinve tjera. Apo ka parqe mjaftushëm? Jo, Shkosova nuk ka parqe mjaftushme, përveç parkut pishat të Slatinës, ndërtisat këtu brenda qytetit Shkosovës,
nuk kanë hapësirat mjaftueshme për fëmijët e lagjes dhe të kompleksit. Edhe pse rruga Dardania nga ora 20 deri në ora 24 është e mbyllur për qarkullimin e veturave. Megjithatë, shumë vozitës tentojnë të hynë me veturat e tyre në turmat e qytetarëve. Policia po kujdeset për mbajtjen e rendit, e tani për tani, kjo është e vetmja shëtitore për banorët e këtoshën.